për shpëritje historie. Shumë udhëtar, shumë karvane, shumë lajmëtar kanë ecur përmes kësaj toke të Anatolisë së Turqisë. Në përshtigjet e ngushta, në përkodrat e larta, në përlimanet që rrihen nga dalgët, në përfushat e zbukuruara nga natyra të Azisë së Vogël, dikush ecën mbi hapat e Shën Pavlit. Romakët e quanin këtë tokë Azia e Vogël, por emri i saj në gjuhën greke është Anatoli. Ky burr i besimit, emri judaik i të cilit ishte Saul, dhe më pas emri i tij ishte Pavël, shkeli në tokën e Anatolisë, dhe ai ishte prej të parëve që përçoi Ungjillin ose lajmin e mirë tek ata që kishin uri dhe etje shpirtërore të Anatolisë. Drita e shenjtë e Perëndis po përgatiste pasues të guximshëm që do të ecnin përmes kësaj porte që Shën Pavli do të hapte më gjerë. Kjo është historia e posull Shën Pavlit dhe të udhëtimeve të tij dhe të kishave të hershme që ai themeloi përmes Azisë së Vogël, që në kohët e sotme quhet Turqia. Të krishterët e parë nisën të predikonin ungjillin e Krishtit në për Jeruzalem, Palestinë dhe Samari. Vështirësitë që ata hasën nuk kishin të bënin vetëm me kushtet klimaterike ose fizike, por ata gjithashtu përballen me kundërshti dhe dhimbje pikërisht nga ata njerëz tek të cilët dishepujt shpun lajmin e mirë të shpëtimit, prej atyre njerëzve që dishepujt shpresonin se do të besonin. Njëri prej tyre që i persekutoi ata ishte një njeri që quhej Saul. Ai kishte lindur si një shtetas romak në Tarsus, një qytet pranë bregut mesëtar në Turqinë e sotme. Lumi që përshkonte qytetin e Tarsusit ishte një nyje shumë e rëndësishme. Në shekullin e parë, ky lum përdorej për transport nga anije tregtare, nëpërmjet të cilit dilnin në det. Mark Antoni dhe Kleopatra, mbretëresha e Egjiptit, u takuan në një prej këtyre brigjeve, ku ata u përpoqën të komplotonin kundër Romës në vitin 41 para Krishtit. Një derë romake e rekonstruktuar që ndoshta ishte porta hyrëse për në qytet, është ende sot dhe quhet Porta e Kleopatrës. Në shekullin e 19, Tarsus i humbi të gjitha lidhjet me detin, për shkak se deti u fut 9 milje brenda tokës. Rënojat më të rëndësishme të kohës së hershme dhe vendbanimet antike janë shtëpitë që besohen tradicionalisht të kenë qenë rezidencat e Shën Pavlit bashkë me një pusë të hapur nën tokë. Kisha, që është ndërtuar si memorial i Shën Pavlit, qytetarit më të famshëm të Tarsusit, na kujton se ky apostull i madh ndryshoi botën me anë të udhëtimeve dhe shkrimeve të tij. Kjo kishë është një prej kishave të hershme më të dashura për të krishterët. Sot Tarsus i Romak është afërsisht 3 metra në nivelin e qytetit të lashtë. Pranë pusit të Shën Pavlit, në një pjesë të vogël të qytetit Romak, janë bërë gërmime. Pasuesit e Isuit u gjendën të rrethuar nga kërcënimi i vdekjes nga njerëzit që kundërshtonin besimin e tyre. Kur Shën Stefani, martiri pari kishës, u vra me gur, Sauli ishte i pranishëm. Ai donte të sillte të lidhur me zinxhir të gjithë të krishterët në Jeruzalem për të ndaluar përhapjen e atij besimi të ri që ai e konsideronte si herezi. Kështu që ai shkoi te kryeprifti duke i kërkuar një autorizim që të shkonte në Damask të Sirisë për të arrestuar të gjithë ndjekësit e Krishtit që do të gjente atje. Kur Pavli hasi dritën hynore për së larti, ai kishte siguruar autorizimin që i jepte atij të drejtën të arrestonte të gjithë krishterët
dhe t'i sillte ata para autoriteteve. Atëherë për Saulin, i ndodhi sikur gjithë qielli u bë i shëndritshëm. Sauli ra në tokë dhe dëgjoi një zë që e thëriste. Saul, Saul, pse më përndjek? Kush je, o Zot? Unë jam Jesuj që ti e përndjek. Tani çohu dhe shko në qytet, dhe atje do të thuhet se çfarë duhet të bësh. Ata që ishin bashkë me Saulin mbetën pa gojë. Ata dëgjuan zërin, por nuk mund ta shihnin se kush po fliste. Kur Sauli u çua nga toka, ai nuk mundi të shihte dot. Tashmë ishte bërë i verbër. Vetëm mendimin e bashkullëtarëve të tij ishte në gjendje të arrinte në qytetin e Damaskut. I verbër, por tashmë me një shpresë të re, ai kishte marrë dritën e shenjtë që i ndryshoi jetën. Çuditërisht, po në atë kohë, Anania, një dishepull i Zotit, pa një vizion. Ati u tha që të shkonte dhe të rikthente shikimin Saulit. Zoti i tha Ananias, "Çohu dhe shko në rrugicën e quajtur e drejtë dhe kërko një nga tarsi me emrin Saul. Shko, sepse ai është vegla që unë kam zgjedhur për të mbajtur emrin tim për para komeve dhe mbretërve dhe bijve të Izraelit, sepse unë do t'i tregoj atij sa shumë i duhet të vuaj për emrin tim." Anania gjeti Saulin në një shtëpi ku Zoti e udhëzoi të shkojë. Ai vuri duart mbi Saulin dhe i tha: "Vëlla Saul, Zoti Jesu, që të shfaqur në rrugën nëpër të cilën ti po vije, më ka dërguar që të kesh përsëri dritën e syve dhe të mbushesh me frymën e shenjtë." Disa si luspa i ran nga sytë dhe ai fitoi përsëri të parit. Pas këtij shërimi të mrekullueshëm, ai u pagëzua dhe pas kësaj ai nisi të predikoj me guxim nëpër sinagogat e Damaskut. Për shkak të një komploti që judent po përgatisnin kundër tij, ai pranoi që të kthehej në Jeruzalem dhe mbas shumë vuajtjesh ai u dërgua nga apostullët në qytetin e tij të lindjes, në Tarsus. Mas vrasjes së Shën Stefanit, dishepujt u shpërndan përmes rajonit lindor të Mezeut. Disa prej tyre shkuan në Feniki, disa në Shqipro dhe disa në Antioki. Tashmë kishte ardhur ora e Saulit për të përmbushur thirrjen që Zoti i kishte dhënë. Një dishepull me emrin Varnava shkoi në Tarsus për të marrë Saulin me vete në Antioki. Për një vit me radh, ata u bashkuan me kishën në Antioki dhe mësuan një numër të madh njerëzish. Në Antioki ishte formuar një komunitet i madh që përfshinte besimtar me përardhje judaike dhe pagane, të cilët besuan dhe ndanin së bashku dashurinë e Zotit të tyre, Jesu Krisht. Sot qyteti i Antiokis, me mozaikët, me shtëpitë e punuara me dorë dhe me pullumbat që flutronin mbi rënojat e një kështjellje të ndërtuar nga njëri prej gjeneralëve të Aleksandrit të Madh, është vendi ku takohet kultura lindore me atë perëndimore. Për romakët, Antiokia shërbente si kryeqendra e provincës së Sirisë. Muzeu në qendër të qytetit është i dyti në radh nga muzet me mozaik në botë, me dysheme të mrekullueshme, me mozaik të ruajtura që nga koha e Romës. Në shekullin e parë pas Krishtit, Antiokia kishte një popullsi prej afro gjysmë milion banorësh, që përbënte një prej tre qyteteve më të mëdha të perandorisë romake,
që vinte pas Romës dhe Aleksandrisë. Kisha e Shën Petrit, që gjendet në malin Sipolos, rreth 1 milje sipër qytetit, konsiderohet si një prej kishave më të vjetra në botë. Besohet se Shën Petri dhe Shën Pavli predikuan këtu në këtë vend. Më vonë në letrën e tij drejtuar Galatasve, Shën Pavli thotë se ai takoi Shën Petri në Antioki. Mbetjet që janë gjetur në këtë shpellë gjatë mesjetës, si mozaik, piktura murale, si dhe gjumë të shkrimeve në mur, datojnë që nga vitet e para të përhapjes së krishterimit. Ky vend i fshehtë shërbente për të krishterët e parë për të mbledhur së bashku në fshehtësi nga frika e përndjekjeve që kishin nisur ndaj tyre nga perandorët romak. Një shteg shërbente si një dalje e fshehtë prej shpellës. Vizitorët mund të nuhasin këtu aromën e trëndafilave ose të shijojnë ujin e bekuar brenda pagzimores që del prej murit pranë altarit. Këtu, në çdo 29 qershor të çdo viti, të krishterët mblidhen për të kremtuar kujtimin e Shën Petrit. Antiokia, që qëndron si një kuror në Mesdheun Lindor, ka një domethënie të jashtëzakonshme për të krishterët, për shkak se këtu pasuesit e Krishtit u quajtën për herë të parë të krishterë. Varnava, së bashku me Saulin, të frymëzuar prej shpirtit të shenjtë, vendosën të niseshin në udhëtimin e tyre të parë, duke u nisur nga Antiokia për të zbritur në portin e Seleukis. Seleukia kishte një tunel të ndërtuar dy dekada më parë, para se Shën Pavli të kalonte nëpër këtë qytet. Ky tunel ishte ndërtuar për të shmangur përmbytjen e portit kur bora shkrinte në pranverë. Kjo përbën një prej veprave më të fundit dhe më të mëdha inxhinierike të ndërtuar nga romakët. Në pjesën e sipërme të tunelit gjendet një mbishkrim i gdhendur në gur që mban emrin e ndërtuesve, Vespasian dhe Titi. Ky tunel i përbër prej guri Gëlqereje është 15 jardë i gjatë. Sauli, bashkë me shoqëruesit e tij, mund të kenë udhëtuar me pishtar përmes errësirës. Vetëm zhurma e ndonjë rrëkeje të vogël thyente qetësinë e natës që e pushtonte atë. Ata duhet të kalonin pa bërë as zhurmë më të vogël për të shmangur vëmendjen e kusarve që fshiheshin në përshkëmbint dhe për të mos rënë pre e radhës. Sot, teksa dikush ndjek hapat e Saulit për në breg, a i mbërin tek një shpel që shërbente për vareza. Këto monumente vari janë si një urë ndërmjet dy kulturave. Ato që ndronë një histori si një ndarje ndërmjet traditës romake të varimit dhe traditës së kreshter të varimit. Teksa ecën në për këto vareza të hershme, të vjen ndërmend hija e vdekjes. Të krishterët besojnë se vdekja nuk është fundi, por fillimi. Edhe për Saulin dhe Varnavën, dallgët e mëdha të detit Mesdhe, që ngriheshin gjatë udhëtimit të tyre për në Kipro, sugjeronin si premtim, ashtu dhe shpresë. Kur mbritën në Salamin, u përballën me një bregdet shkëmbor që përplasej nga dallgët dhe me gjethet ngjyrë ari të pemëve të ullinjve që shndristin nga dielli. Joan Marku ishte bashkë me ta, derisa arritën limanin e ishullit Pafos, për të ndihmuar që të predikonin lajmin e mirë te ky ishull, që ishte i treti ndër ishujt më të mëdhenj në detin Mesdhe. Këtu në këtë ishull, qytetari romak Serg Pali u bë i krishter. Ai ishte nga Pisidia e Antiokisë. Pas Pafosit, skuadra apostolike u nis drejt brigjeve të Azisë së Vogël. Sujtë e fuqishme dhe të frikshme të detit bën që ky udhëtim të shkonte me shumë net pa gjumë, megjithse apostujt ishin përgatitur për vështirësit dhe rreziqet që do të hasnin përpara. Mbas shumë ditësh udhëtimi, ata zbarkuan në Perg, një qytet në Pamfili. Porta kryesore hyrëse për në Perg, e njohur si Porta e Adrianit, lidhet me muret e qytetit, e cila daton që nga shekulli i 4.
Ky monument madhështor është 200 vjet më i vjetër se sa muret e qytetit. Pavli hyri në obor dhe prej këtej nuk ishte ndër mend t'i ndalonte udhëtimet e tij. Prej këtej, Joan Marku u nda prej tyre dhe u kthye për në Jeruzalem. Ndërsa Pavli dhe Varnava, duke vazhduar rrugën romake nga Perga, mbërritën në Antioki të Pisidis. Gjatë rrugës ata pan barin që ruanin tufat e tyre, shqiponja që vështronin për të gjetur pren e tyre, dhite e egra që ngjiteshin në përshkëmbind. Pikërisht në këtë vend gjendet Pisidia, që tani quhet Jalvaç, që gjen vendodhjen në provincën e Ispartës të Turqisë moderne të ditëve tona. Kjo koloni romake mbulon zonën e krainës së ndërtuar mbi 7 kodrat. Kudo që Shën Pavli shkeli, ai la gjurm të dashurisë. Nuk të habit fakti që kisha e parë në Azin e Vogël, ndërtuar në përkujtim të Shën Pavlit, u ndërtua më vonë këtu në Pisidi të Antiokisë. Sot, kjo fe tërheq shumë të krishterë dhe besimi rrënjosur nga Shën Pavli ende jeton në Jalvaç, nga vizitorët që vinë nga gjithë bota. Muzeu i Jalvaçit përmban shumë efekte arti nga periudhat greko-romake, duke përfshirë do shkrime për qeveritarin romak Serk Pali, i cili besoi dhe u pagëzua në Pafo të Pisidis. Një nga zbulimet që gjendet sa po mbërri në muze, është një pagëzimore prej guri që mban një mbishkrim me emrin e Shën Pavlit. Një të shtun, hynë në një sinagog të Antiokisë të Pisidis. Pas lutjeve, ata u ngritën dhe folën para të pranishmëve, duke predikuar lajmin e mirë që Isui u ngjall së vdekurish. Ata folën me një autoritet, sa që pjesa më e madhe të pranishmëve, besuan dhe i ndoqën nga pas ata. Sot në Turqinë moderne është ende e mundur që të shohësh praktikat e hershme të një kishe ortodokse siriane. Kur Shën Pavli ishte në Pisidit të Antiokisë, ai bashkë me Varnavën bën që shumë veta të vinin pas dhe të besonin duke ngjallur urrëtin e judenve, të cilët mbasi nxitën disa gra dhe parinë e qytetit, i detyruan me forcë që të largoheshin. Të dy dishepujt pasi shkondën plurin e këmbëve të tyre
kundër tyre shkuan në Ikon, që tani quhet Konia. Argumentet për Krishtin dhe mrekullitë që bën ishin kaq bindse sa që shumë judenj dhe grek besuan dhe u shtuan numrit të pagëzuarve. Në këtë qytet u krijuan dy grupime të mëdha, në ata që besuan në ngjalljen e Zotit dhe në ata që e kundërshtuan atë. Ata që e kundërshtuan lajmin e mirë u mblodhën së bashku duke bërë që jeta e Shën Pavlit dhe Varnavës të vijej seriozisht në rrezik. Kështu që ata vazhduan udhëtimin e tyre për në Listra. Qyteti i hershëm i Listrës, pranë qytetit Gërgjërd, ruan me kujdes vlera të patshmueshme nga e kaluara. Në Listra, Pavli vazhdoi të shihte mrekulli prej Zotit. Një njeri i cili ishte me këmbë të paralizuara dhe që rinte gjithmonë ndenjur dhe nuk kishte ecur asnjëherë sepse ishte sakat që në barkun e të jëmës, u ngrit dhe eci me anë të një urdhërimi të vetëm nga Shën Pavli. Njerëzit kur pan atë që ndodhi u pushtuan me habi dhe frikë dhe ngritën zërin duke thënë në gjuhën likaonike: "Perëndit zbritë ndër ne, në trajt njeriu." Madje priftrinte Zeusit sollën dema me kuror pranë portave për t'i ofruar si frim për para dishepujve. Shën Pavli bashkë me Varnavën grisën rrobat dhe dolën para turmës duke thënë se ata ishin thjesht qenie njerëzore. Ata ju drejtuan turmës duke thënë se Perëndia që ka krijuar tokën, detin, qiellin dhe të gjitha gjërat që janë në të, ju fton që të hiqni dorë prej këtij adhurimi të padenj. Ata vazhduan duke u thënë se në brezat që shkuan, Perëndia la që të gjitha kombet të ndjekin rrugën e tyre, por nuk e la veten pa dëshmi. Ai ju dha juve të gjitha të mirat. Ai lejoi që shiu të binte dhe dhastin të frutshme, duke u mbushur zemrat tuaja me ushqim dhe gëzim. Skena ndryshoi në mënyrë dramatike kur juden të ardhur nga Antiokia dhe Ikoni e bindën turmën që të qëllonin me gur Shën Pavlin. Ai që kishte ardhur për të sjellë lajmin e mirë, tashmë gjendej i shtrirë, i mbushur në gjak. Kur ata menduan se tashmë kishte vdekur, e tërhoqën zvarr jashtë qytetit, por Zoti nuk ishte mbaruar me mrekullitë e tij. Dhe kur dishepujt u mblodhën rreth tij, duke u lutur Zotit, Shën Pavli u ngrit dhe hyri në qytet. Të nesërmen, ai dhe Varnava u nisën për në Derbë, që tashmë gjendet pranë qytetit Karama. Pavarësisht vështirësive të mëdha të udhëtimit, ata nuk u dekurajuan. Qëndresa, bindja dhe besimi tyre hapën dyert e zemrave të ngurta për të dëgjuar lajmin e mirë. Emri tyre u përhap me shpejtësinë e erës. Kur ata hynin në qytete dhe në fshatra, ata priteshin nga turma njerëzish që prisnin me padurim të dëgjonin fjalët e tyre. Këtu në tokën Anatolisë ose Turqisë së sotme, mesazhi i tyre ende jeton tek të krishterët e sotëm. Kur ata u kthyen në vendlindjen e tyre, ata ndoqën të njëjtën rrugë nga kishin ardhur, duke zbritur nga Atali, që sot quhet Antalya. Prandaj lundruan për në Antioki. Udhëtimi i parë i Shën Pavlit dhe Varnavës zgjati për afro 2 vjet, nga viti 46 deri në vitin 48 pas Krishtit. Në Antioki ata mblodhën besimtarët për t'u treguar për veprën e mrekullueshme që Zoti kishte kryer nëpërmjet tyre dhe si u kishte hapur paganëve derën e besimit. Udhëtimi i dytë i Shën Pavlit për në gadishullin e Anatolisë të Turqisë nis në vitin 50 pas Krishtit,
ndërsa Varnava mori me vete Joan Markun për në ishullin e Qipros, Pavli mori me vete Silën. Apostujt kishin me vete vendimet që kishte marrë sinodi i Jeruzalemit për t'ja u treguar besimtarve që jetonin në Siri dhe Seleucia. Gjatë kësaj kohe, krishterimi u përhap përgjatë detit ashtu si rathët që formuan ku një gur hidhet në një pelg ujë. Shën Pavli vizitoi sërish kishat në Derb dhe Listra, që ai themeloi në udhëtimin e tij të parë. Timoteu, një djalosh nga Listra, ju bashkua grupit të tyre. Më pas, Shën Pavli dhe bashkëpunëtorët e tij udhëtuan përsëri në krainën jugore të provincës së Galatis. Për të lokalizuar Galatin, ju duhet vetëm të vendosni gishtin në krye të Ankaras, kryeqyteti sotëm i Turqisë. Galatia përfshinte qytetin e Listras, Derbës dhe Ikonit, sot Konia, dhe ishte një qendër e një zhvillimi të madh. Galatia është vendi ku u rishkrua historia e Anatolisë. Në fillim të shekullit 19, gjende një komunitet i madh judensh në distriktin Kiqijorun, dhe këtu, deri në shekullin e fundit, gjende një kish tashmë e shkatëruar që i dedikohej Shën Pavlit. Kapadoqia është rajoni që gjendet në lindje të Galatis. Megjithëse Shën Pavli kur nuk e vizitoi këtë provincë romake, ajo ishte shtëpia e të krishterëve të drejtuar nga apostulli Shën Pavli në dy letrat e tij. Përgjatë këtij rajoni mahnitës, gjenden